Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Gruaja që jetoj dhe në 117 vjeqe, tregon sekretin, kretin, ajo ëngri të njëjtën përbërje gjdo mëngjes. njës. Suzana Mushot Johnson jetoj në 117 vjeqe, vetëm sepse antë e mishë të, të thatë gjdo ditë. Suzan lindi në korik të vitit 1899 dhe vdicë në vitin 2016, pas i festoj ditlindje në sajtë 117. Rutina e saj mbeti e njoj deri në fund, për mëngjes që ishte në orën në 30, a jo anë të gjithmonë në vezet të fërguara me mish të thatë. Mbesa e saj u tha medjave se Suzan mund të antë mish të thatë gjatë gjithë ditës, edhepse është një vakti preferuar i shumë njërzve por jo një ushqim ka tipik që rekomandohet të konsumohet në përdiqëmëri. Me gjitha të, në fakt ka disa përfitime ushqyvese që do ju bëjt të konsideroni të merë një copë mishtë të thatë në mëngjesin të dhe duke shtuar gështu edhe vlerat të organizmit. Mishtë i thatë është një burim i mirë i proteinave dhe i pasur me shumë vitamina dhe minerale, duke përshire kurin vitaminën B12, fosforin dhe acidin folik. Ushqyeset e vitaminës B ndihmojnë në parandalimin e infeksioneve dhe përmirësojnë në shëndetjen e qelizave. Ato gjithashtu ndihmojnë në enzimat të funksionojnë si duhet, duke përfshirë çlirimin e energjisë nga karbohidratet dhe yndyrnat dhe zbërthimin e aminoacideve. Vitamina B gjithashtu ndihmon në transportimin e oksigjenit dhe lëndëve dhe që janë kyçe për energjinë. Megjithatë, është e rëndësishme të theksohet se me mishin e that, si me shdoj që tjetër, nuk duhet atë të peroni për të mos shkaktuar disa kundre efekte, dhe për këtë duhet tjeni veçanërisht të kujdeshëm, sidomos personat që kam probleme me zemrë. është gjithashtu e rëndësishme të theksohet se mishi vendas i testuar në mënyrë bakterologike është një opcion shumë i mirë se sa mish i industrial. Edhepse mish i that ishte një përbërës i detyrueshëm në mëngjesin e saj, ajo nuk e ëngrejatë për pjesë të tjera të ditës. Ushqimet të tjera u përfshinë fruta për drekë edhe më pas darke në orën 7.30, e cila përbëhe nga mishi, perimet edhe patatet e zjera. Për andaj, përveç mishi të thatë, ka edhe ushqimet të tjera që dujo sigurojnë një rini të përjeqme. Pas gjithë tyre viteve të kujdesi shëndetsor, ndo është ta të vjenë surpriz, lajmi që lëkura është organi më i madhi trupit dhe të reguesi kryesori moshës që mbarë. Në të njëjtën mënyrë, ushqimet që japin asaj për të ruajtur freskinë dhe për të treguar disa vjet më pak, nuk janë gjithmonë ato të duhura. Ndaj kujdesuni që të kontribuoni në shëndetin e lëkurës, edhe në këtë mënyrë, të siguroni asaj rinit të prijetshme. Ditët gjithmonë do të shtojnë edhe ushqime të cilat do t'ju falin një ndjeshmëri të mahnitshme dhe një lëkurë të përsosur. Prandaj, në krye të listës suaj ushqimore, duhet të përfshini ujë. Sigurisht e keni dëgjuar edhe më parë që të kesh një larmi të pasur, të hidratuar dhe të shëndetshme të lëkurës, duhet të pish ujë. Por mbajeni parasysh sërish. Është momenti të bëni pjesë të ditës, të pini disa litra ujë në ditë pa anashkaluar konsumimin e frutave dhe perimeve, sidomos ato të stinës, të cilët kanë një përmbajtje të lartë të ujit. Gjithashtu është e dobishme të pini sa më shumë ujë me limon në ditë. Uaj e mba lëkurën shumë të hidratuar dhe shumë të freskët, o shëqëruar me limonin, rritë detoksin e trupit dhe pastron atë, duke e më shumë antioksidues. Qaj e shilë është një tjetër përbërje që do të ofro një mbrojtje më të mirë për shëndetin tuaj. Një numër i konsiderueshëm i studimeve, inkurajoj në pikër i është këtë, pini sa më shumë qaj e shilë. Rezultatet të regojnë nëse përfitimet të lëkurës pas përdorimit të qajt jeshil ka në qënë mjaftë të dukshme. Dermatologët dhe themeluesit e kozmetikave në Britani theksojnë nëse. Studimet e bëra në kafsh të regojnë nëse përdorimi i qajt jeshil mbro në mënyrë të ndjeshme nga tumore të lëkurës. Edhe studimet e bëra të njerëzit më vonë kanë të regua në mënyrë të besueshme se qaj i eshil, redukton mjaftë dëmet e sjedhura nga rezet e djetit të lëkurës. Qaj e shil duke se lufton radikale të lira dhe ull nivelin e inflamacionin në organizëm duke blokuar kështu edhe rezet ultraviolës. Vaj i kokosit është një tjetër përbërje efektive për një lëkur më të re. Si një përbërës anti-inflamator dhe antibakterial, vaj i kokosit ndimoj lëkurën nga atësarimet e saj. Pra mund të themi se shërbenë si një dhoj hidratuesi duke rritur dhe aktivizuar edhe antioksidantët të cilën nga dalsojnë edhe procesin e plakjesë. Shega Për të rritur efikasitetin e ngjyrës së plajit, ushqe me fruta dhe perime me vlerat të larta ushqyese, por edhe që mund të mbrojnë nga brënda dhe nga jashtë lëkurër. Këtë gjë e bëjnë mjaftë mirë shega. Si pas ekspertëve, shega është një burim natyror me shumë fuqimbi natyrore, një nga ndi më të pasur të natyres. Nga studimet e kryera është të provuar se shega të siguron mbrojt e nga rezet të djede lufton radikalet e lira, në shdo që listë të trupit. Polifenolet që përmban shega me shumicë shërbejnë për të parandaluar dëmtimin dhe plakjen e parakoshme të lëkurës. Patatet e ëmbla dhe karotat janë një zgjidhje për kryer për një shëndet kutim plot. Vitamina A mund të ndimoje kundrë shenjave të plakjes e parakoshme. Vitamina A është një vitamine famshme dhe e mirë një në mbrojtjen që i bën lëkurës gjatë gjithë ditës konsumit të gjitha ushqimeve që përmbajnë në vitaminën A është mjaft i domazdoshë. Ajo është mjaft i domazdoshën për arsye se kjo vitaminë ndihmon shumë edhe në mërëjtjën e likurës duke e mbaj të më të re. Super ushqimet si karota dhe patate e ëmla janë të mbushur me antioksidues dhe beta karote. Gjithashtu janë edhe përmbajtës të vitaminës A. Boronicat janë një tjetër përbërje efektive për të pasu një rinim më të mirë të lëkurës uaj andaj mos nguroni që ti përdoni ato në dobi të shëndetit tuaj të lëkurës. Boronicat janë një burim i shkëllqyër i vitaminave dhe veçanërisht i vitaminës C, e cila ndihmon në riparimin e indeve të dëmtuara të lëkurës, duke ndimuar kështu në parandalimin e tumoreve të lëkurës. Një studimi kryer deri në tani, rezulton se vitamina C është një vitamin shumë e rëndësishme për një lëkurë të bukur dhe më të shëndetshme, dhe mbi të gjitha, më rinore. Ajo e ndimon në mbrojtën e lëkurës, lufton oksidimin, inkurajon sintezën e kolagenit dhe shumë më shumë se kajqë. Ushimet e tjera që përmbajnë këtë vitamin janë manaferat, agrumet, kivi, zarzavatet, sidomos ato me gjithë e jeshile. Gjithashtu edhe specat edhe janë shumë të mira për një lëkur të mrekulueshme edhe plot me vlera ushqyese. Ndaj mos nguroni që ti përfshini këtë ushqime në regjimin tuaj ushqimor për të pasur edhe një lëkur më të re dhe mi të gjitha të ndjeni më të rinuar. Çokolata e zezë Disa nga shenjat më të dukshme të procesit të plakjes mund të gjendën edhe në lëkurën tuaj. uaj. Ekspozimi të e për nda i ultraviolc mund të bëjë që lëkura të rullet më shpejt. Konsumimi çokoladës e zezë ka të reguar së një mund djeshëm për një lëkur me efekte më të mira mbrojtëse. Konsumi i çokoladës së zezë ndihmon lëkurën nga efektet e ndryshme të cilat mund të shkaktojnë plakjen e saj. Andaj mos nguroni dhe përfshini atë në regjimin tuaj ushqimor, si gjithmonë, duke konsumuar brenda normave. Të gjitha dimë se vera e kuqe e bën mirë për zemrën, por në të njëjtën kohë, antioksiduesit dhe ushqyesit që ajo përmban ndihmojnë për të luftuar sëmundjet e zemrës, duke ndihmuar në qarkullimin normal të gjakut, po ashtu luftojnë edhe shenjat e plakjes një nga komponentët më të njohur antiplakje është e gjetur në verën e kuqe, i cili quhet rezervator. Studimet kanë treguar se ky antioksidues mund të ndihmojë në parandalimin e pikës së gjakut dhe në uljen e inflamacionit brenda trupit. Kosi Kosi është një produkt tjetër natural i domosdoshëm për rigjenerimin e lëkurës për shkak të përmbajtjes së lartë të proteinave, e cila mund të jetë dy herë më shumë se të gjitha produktet të tjera të qumshtit. Arat. Arat janë të ngarkuara me proteina dhe më omega 3, acide yndyrore ju e esencialet të që rrisin edhe prullimin e kolagenit të lëkurës. Prendaj mos nguroni që ti përfshini ato në regjimin të uaj ushqimor për të marrë një mbrojtje më të madhe të shëndetit të uaj të përgjithsha. Ju gjithashtu në regjimin të uaj ushqimor mund të përfshini edhe vajin e bajames. Vaj bajames është një burim i shkëlqyer i vitaminës e janë të uksidu e si një orë që mbrun nga dëmet e shkaktuar nga radikalet e lira. Radikalet e lira shpesh shkaktojnë në dëmet të pakthyeshme të lëkurës, deri i në tumor të saj. Kolageni dhe elastina janë në substancët të rëndësishme që javin lëkurës elasticitetin dhe qëndru e Ato favorizojnë një lëkur më të re dhe më të mbrojtur nga efektet e jashtme. Pasit atë gjonit këtë video, dhe juftoj ati bonit like dhe të shpërndani dhe në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqë të tu.